Vendimin e dieshëm për deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani dhe aksionin e paralajmëruar opozitar kam në lidhje të drejtë për drejtë pedagogun dhe analistin Ermal Asimian. Ermal, faleminderit që jemi ne. Mendira, faleminderit. Si e ke parë vendimin e dieshëm për zotin Saljani? Është një vendim që ka një lloj riski në politikën shqiptare, po dhe le të themi në politikën demokratike europiane në përgjithësi. Nuk ndodh shumë shpesh që të ketë dënime të tilla. Në fakt, është një përvojë relativisht e rrallë në një demokraci. Mund të jetë pak më e zakonshme në sferën publike, në marrëdhëniet personale midis njerëzve, por në raste konkrete është diçka më speciale, më e veçantë dhe më problematike gjithashtu, sepse në fakt është për shkak të backgroundit politik që ka gjithë historia, më është dënuar praktikisht një deputet. Dhe se të shkatë disa pasoja, pastaj që janë të nëndësishme raport me këtë, dhe këto pasoja e bën procesin shumë veçantë. Nuk është thjesht çështja e dënimit një personi, por nga parë mesazhi që merret, interpretimi që mund bëhet pasaj nga drejtimet të ndryshme të politikës. Kjo i jep një peshë dhe konotacion shumë të veçantë të vendimit gjykatës. Pikërisht për mesazhin dhe precedentin që shënon, është ky një presion që bëhet ndaj mënyrës se si zgjidhet për të denoncuar dhe për të publikuar akuzat, ndërsjellta politike, pra do t'i trysnoj pak politikanët ky vendim, se mund të kthehet në një precedent edhe të rrezikshëm edhe për mediat, jo vetëm sepse është dhe një gazetar, pavarësisht se ne po merrem me zotin Saljani, pjesë e kësaj që është dënuar dje është një gazetar. Po, gazetarët e kanë vuajtur këtë edhe për te i rastit të zotit Edmirol Dashi, por edhe në rastet tjera, dhe më gazetarët zakonisht kanë qenë më të rezikuar në rastet tjela, por nuk ishte arritur deri tek kë nivel, pra këtë në niveli i një profesusit të rëndësishëm për një partijet opozitës. Natyrisht që nuk marë për sipër që të komentoj vendimin e gjykatës në sensin e qëllim shmërin e vendimit e tjerë. Nisemi nga presupozimi duke marë si të mirë qenë që gjykata ka bërë punë në vetë. Pavarësisht se cili nga ne pastaj mund të ketë aty dyshimet e veta, përfshirë dhe mua personalisht, por gjykata ka marrë një vendim caktuar dhe është vështirë që të merresh me interpretimin e vendimit. Por nga ana tjetër, ajo gjë që mund bësh është të shikojmë pasojat e këtij vendimi. Kjo është në drejtën, por edhe në fushpamjen e secilit prej nesh që ndjekin politikën. Domethënë, në radhë të parë, pasoja e parë e dukshme dhe e qartë është që vendimi mund të interpretohet dhe po interpretohet lehtësisht në fakt nga një pjesë e konsiderueshme opinionit publik, e gjithë opinionit opozitar, si një vendim politik i nxitur nga shumica, një vendim që sipas të njëjtit qëndrimi natyrisht që synon që të pengojë opozitën punën e saj, të mbyll gojën opozitës në punën e saj. Aq më tepër që zoti Saljani ka qenë një nga akuzuesit më të zëshëm të Partisë Demokratike. Dhe nga ana tjetër pasaj një pasojë tjetër për që është pozitive për zotin Saljani është në fakt e vendos atë në një status shumë veçantë brenda partisë. Është karriera e tij politike me këtë një vit i praktikisht, po që është një, ai tha vetë që është me një medalje, është në fakt një lloj kualifikimi i brendshëm në radhë të Partisë Demokratike që besoj që ja kanë zili shumë të tjerë aty për shkak të statusit që tashmë ai merr. Është një lloj, shndrohet automatikisht në një lloj heroi të demokratëve. Ky një vit dënim me burg është praktikisht i barabartë me një 25 vite karrierë pozitive brenda PD-s. Kështu që nga kjo pikpamje zoti Saljani vetëm përfiton nga ky rast, natyrisht që pastaj vuan dënimin, por nga ana tjetër pasojat ndaj tij janë pozitive. Pasojat, por ka edhe të paktën këtë çfarë thon ligji i dekriminalizimit, e penalizon pak në karrierën politike. Pra, si deputet, për të garuar si deputet. Po, por jo tërësisht, nuk kërse e mbyll të gjitha dyert, tash më tepër që dënimi nuk është bërë për vjedhje, për korrupsion, për drogë ose diçka të tillë, domethënë. Prandaj them që edhe një lloj dënimi i tillë është që natyrisht interpretohet si politik nga të paktën gjysma e Shqipërisë.
Natyrisht është diçka që do t'i vlejë atij në karrierën e tij politike më vonë, domethënë është një person që ka një legjitimitet shtesë tashmë në radhë të PD-s për të folur, për të dëgjuar fjalët ai që thot. Dhe këto ta bëjnë automatikisht edhe vetë Partia Demokratike, se do të jetë natyrisht e interesuar që këtë rastit t'i japi tutje sa më të madhe, përfshirë edhe në raport me ndërkombëtarët, sepse natyrisht do të përpiqet që në një farë mënyrë ta përdor këtë ngjarje, këtë dënim si një armë të fuqishme kundër shumicës. Dhe mendoj në fakt që pala që do ta vuajë më tepër dënimin e Salianit nuk është mazhoranca, por nuk është opozita, por është në fakt mazhoranca. Ajo do ta marrë goditjen më të madhe nga dënimi i Salianit. Po, këtë ka kërkuar dhe zoti Gjek Markaj, të komunikojmë dhe të flasim duke shprehur shqetësimin për një kontakt të zbehtë me ndërkombëtarët. Edhe njëherë, ju lutem. Zoti Gjek S'te Markaj dje kuptova. ka kërkuar përfshirjen më shumë dhe kontaktin me ndërkombëtarët, duke shprehur shqetësimin për një kontakt të zbehtë me ta. Sa do t'i dëgjojnë ndërkombëtarët për këtë rast? Duke parë edhe marrëdhëniet gjatë kësaj kohe që ka Partia Demokratike me faktorin ndërkombëtar. Juridikisht ndërkombëtarët nuk mund të bëjnë asgjë sepse është një vendim gjykate, ashtu siç edhe ne kemi rezervat tona dhe pamundësinë për të komentuar dhe gjykuar vendimin e gjykatës. Ndërkombëtarët janë akoma më tepër duar lidhur në këtë aspekt, nuk mund të komentojnë vendimet e gjykatës, por natyrisht që do të kryejnë opinionin dhe perceptimet tyre në politik, në themi në raport me situatën. Dhe mendoj që për Shqipërinë nuk është diçka pozitive, përkundër si dëmton pak jo pak pogoxha imazhin e Shqipërisë. Janë shumë të ralla vendet ku dënohen deputetët e opozitës në raste të tilla. Do të ishte normal një dënim ose një proces, që thotë një proces për çështje korrupsioni, trafiqesh etj. Vjedhje pa përgjegjshmëri ndoshta, por në rastin konkret është diçka komplet tjetër. Zoti Berisha tha se drejtuesit deputetit të opozitës po goditen politikisht, duke sjellë në vëmendje rastin e tij, zotin Saljani, zotin Mediu, zotin Meta. Mendon se ka një tendencë të mazhorancës që përmes drejtësisë të godas opozitën edhe në mënyrë në procese gjyqësore? Ne mund të konstatojmë natyrisht që ka një ose mund të ketë një dëshirë nga ana e shumicës që kjo të ndodhi, që situata të tilla të ndodhin me idenë e bllokimit në fakt ose le të themi të dobësimit të aftësisë goditëse të opozitës. Megjithatë mendoj që edhe nga ana e mazhorancës duhet të ketë patur patjetër ose duhet të ketë patjetër përfaqësues të mazhorancës që e shohin me shumë shqetësim rastin e dënimit Saljani, pikërisht sepse dikush e unë përdori pak më thellë dhe më qetësisht arsyeën dhe ta kuptoj që një dënim i tillë më tepër i prishpun mazhorancës se sa opozitës. Shtu që qëllimi ose dëshira e realizuar e pa realizuar mund tjetë, prirja mund tjetë, por pastaj se qarë roli ka pas mazhoranca në këtë, mbetet thjesht në dorën e gjithë se cilit për ta interpretuar dhe për ta parë, pra e shko sa asë njëri nga ne nuk ka prova që mazhoranca ka shkuar të gjykatës dhe i ka shkruar vendimin. Dhe më thënë, por nga ana tjetër ne mund natyrisht që jemi të lirë pasaj që të shohim gjyrat, të interpretojmë edhe se cilit arrinë në interpretimin që i duket më bindës. Po sa normale është që Fatmir Xhafaj, vllai të cilit për të cilin po bëhet e gjithë kjo, vazhdon të vuajë dënimin në mos gaboj për trafik droge në Itali, për të cilën u ngrit edhe e gjithë kjo skem, vazhdon të jetë një funksionar i lartë, madje është në parlament, drejton dhe një komision për antikorrupsionin dhe të dënohen denoncues apo të dënohen me burg, them. Deputeti opozitës. Po, tani janë dy aspektet ndryshme këtu. Aspekti i parë është aspekti juridik. Nga pikpamja juridike nuk ka asgjë që të ndalojë zotin Xhafaj që të angazhohet politikisht
edhe në funksionet të larta, për shkak të probleme eventuale që mund ketë vllai i tij. Pra nuk është se ka diçka, ka një ligj që ndalon këtë lloj gjëje. Kjo është ajo e parë. E dyta, duhet patur parasysh që vendimi për dënimin e zotit Saljani është marrë nga gjykata, dhe pavarësisht se edhe mua vetë personalisht të vendimi nuk më duket as pak bindës, dhe më duket shumë i dyshimt, nga ana tjetër vendimi i gjykatës është vendimi i gjykatës dhe secili mund të ketë opinionin e vet për këtë vendim, por kjo nuk e bën vendimin më pak të efikas ose më pak të qëndrueshëm juridikisht. Pasojat e një vendimi të tillë vështirë se mund të jenë juridike, janë gjithmonë pasoja politike. Prandaj thash edhe që në fillim janë pasoja që përtej vendimit të gjykatës, përtej saktësisë, drejtësisë e tjerë, që është diçka që nuk mund të gjykojmë ne, por janë institucionet e drejtësisë që e bëjnë. Përvërshisht të lojë vendimi, pasojat pasaj janë tjetër gjë. Dhe pasojat shkojnë për te i vendimi gjykatës. Gjykata nuk ka për detyrë që të shqetësohet se çfarë pasojës do të ketë vendimi që merë. Detyra gjykatës është të japë një vendim që e konsideron të drejtë dhe të sakt. Se cili prej nesh pastaj ka të drejtë, i lindë drejta që të gjykoj që nëse vendimi ka qenë i drejt apo jo, por reagimet në raste tila mbeten të gjitha në nivelin personal ose në nivelin politik, por jo në nivelin juridik. Kryeministri Edi Rama ka preferuar dhe ka theksuar se nuk komenton vendimet e gjykatave, sa herë subjekti tyre kanë qenë socialistët, bashkëpunëtorët e tij, bashkëpunëtorët të afërt, ndërkohë që dje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një herë reagoj duke komentuar vendimin e gjukatës ndaj Zoti Saljani. Pra... Po, pa tjetër, nuk është ka kryer në i krim në rastin konkret ose shkelje ligjore, ka zgjedhur më përpara që të mos komentoj, pavarësisht se, me thëmë të drejten, nuk është shumë i sakt ajo qëfar thot Zoti Rama, sepse do shta nuk ka komentuar vendimet të gjykatave pasi janë marë, por ama i ka marë në mbrojtje vazhdimisht të gjithë ata që drejtësia i ka goditur në momentin e goditjes. I ka mbrojtur sistematikisht deri në momentin ku ka qenë e qartë që nuk ishte më asnjë lloj mundësie shpëtimi ose ikje nga antarja e drejtësisë. Kështu ka pak kontradikt në këtë pjesë, megjithatë thash nuk është se po shkel në ligj Zoti Rama kur e bën këtë gjë, natyrisht do të ishte mirë që në raste të tilla teorikisht, normalisht, në një vend normal, partitë politike, përfaqësuesit politik nuk kanë çfarë ti komentojnë vendimeve të gjykatës, është më tepër kur mund edhe ti godasin imazhin dhe ligjërisht jo Ermal, por politikisht dhe moralisht, një kryeministër që ka thuajse gjysmën e kabinetit, miqve të tij, bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, nën akuzë, të arrestuar, kanë vuajtur dënim për korrupsion, bashkëpunim me krimin e tjerë e tjerë, del dhe flet sikur ky që u dënua ishte, ku dijon, kreu një organizatë terroriste, po them. Se duke sikur çfarë kishte bërë. Tani, një nga arsyet pse bëhet kjo gjë është natyrisht edhe për të bërë një lloj përpjekje për të balancuar situatën, përpjekje që është natyrisht e pa qëndrueshme, e pa mbrojtshme, sepse nuk mund të krahasosh dënimin e Saljanit për akuzat që ka bërë me dënimet që kanë pasur personazhe të rëndësishme të Partisë Socialiste. Saljani nuk është dënuar as për korrupsion, as për vjedhje, as për trafiqe droge. Saljani është dënuar sepse akuzoi dhe sipas gjykatës akuza e tij, denoncimi i tij ka qenë i rrem. Edhe kjo pastaj ha plot diskutim, por do t'i futemi ti thosh këtë lloj diskutimi të kësaj gjëje. Mund ta bëjnë juristët më mirë, por edhe ata pastaj deri në një far limiti. Kurse nga ana e shumicës, ata që janë dënuar për aktivitete kriminale, janë dënuar për aktivitete për vjedhje, për papërgjegjshmëri, për shpërdorim të detyrës etj. Pra një kategori e shkeljeve, një kategori e shkeljes ligjesh që është thelbësisht e ndryshme nga ajo e Zotit Saljani. Ka shumë vende sot në botë
cilën dënimi i Zotit shumë vende demokratike sot në botë, dënimi i Zotit Sernaj do të ishte i pamundur, thjesht për çështë nga pikpamja e aspektit të mbrojtjes së lirisë së shprehjes. Sepse nëse ne arrim në pikën ku edhe në raport me atë idenë e shprehjes, nëse ne arrim në pikën ku me pretekstin e shpifjes arrim t'u ambyllim gojën të tjerëve me ligj ose duke abuzuar me ligjin në të gjitha rastet, atëherë është vështirë të kesh më demokraci. Është praktikisht e drejta e shprehjes, e drejta e akuzës është një nga instrumentet kryesorë të opozitës. Është më mirë të kesh qoftë edhe abuzimin e lirisë së shprehjes, sesa kufizimin e asaj me pretekstin e mbrojtjes së personave të tjerë, gjithmonë kur jemi në fushën e politikës. Për personale të cilët kanë marrë përsipër të futen në politikë, të qëndrohen në personazhe publik, dhe natyrisht edhe të nështrohen edhe vëzhgimit dhe kontrollit, monitorimit dhe akuzave pastaj nga partitë e tjera politike ose nga mediat. E kuptoj. Kam edhe pyetje të fundit sa i përket aksionit tashmë të Partisë Demokratike. Gjatë ditës së dieshme u përmend data 6 tetor për një protestë që ende nuk është vendosur nëse do të jetë një protestë kombëtare, por të paktën siç është deklaruar do të jetë një aksion i përshkallëzuar protestash, bllokimesh rrugësh, portesh, aeroportesh. Kjo të paktën është deklaruar gjatë ditës së dieshme, ndërkohë që pritet vendimarrja e Këshillit Kombëtar. Po. Me thëmë vërtetë nuk e shohë opozitën aqë të fuqishme sa për t'i bërë gjithë gjërat për cilët angazhohet. Dhe se ka diçka, ndoshta mund të angazhoj kjo ngjarje, sidomos dënimi i Saljanit, një nga efektet kryesore që ka do të rrisi fuqinë ose mobilizimin e vetë demokratëve brenda vetes. Në fakt edhe bashkimin, se ka një gjë interesante që po shikojmë në rrjetet sociale për anoncime përfshirë nga ata që kanë qenë ose janë akoma me grupin e Bashës, në favor të Saljanit. Pra tjetër duke shtu në i fjalim fund, fajn e ka Saliu, por ideja është të këtë gjithë demokratët, pavarësisht sa Bashkët për qarë janë, kjo ka krijuar një loj nëzitjeje, bashkimi ose mobilizimi në raport me dënimin e një prej tyre, që është komplet normali. Në rastet tila krijohet një loj solidariteti automatik në radhët e opozitës. Opozita mund të mobilizoj ndoshta të vetët, por është mbetet për të parë pastaj, se sa do tjetë në gjendje të mobilizoj të tjerët. Sepse nuk mjafton thjesht mobilizimi i militantëve, i demokratëve të angazhuar, do të duhet shumë më tepër se sa kaq për të tronditur qeverisjen aktuale. Dhe e vetmja fort që mund të bëjë këtë, do të ishte një angazhim shumë i fort qytetarë. Në këto moment nuk më duket akoma që Partia Demokratike, opozita, është në gjendje të angazhoj ose të shërbej si një lloj lokomotive për shoqërinë shqiptare në kundërshtimin e qeverisjes. Ndoshta ja del më vonë, por në këto moment më duket e vështirë që ta bëj. Mbetet për të parë, ndoshta nga raste të tilla krijon një lloj thyrje, sepse deri tani është protestuar kundër skandaleve, vjedhjeve të tjera. Në rastin konkret mund të ketë ndoshta një impuls shtes, por unë vetë jam pak skeptik të kjo pjesë. Mendoj që opozitës do t'i duhet bëjë shumë më tepër për të bindur qytetarët që është një alternativë qeverisës më e mirë dhe që ja vlen edhe ajo sakrifica e të dalurit dhe të marrit pjesë në protesta. Të mëdhaja ashtu si që koncepton opozita. Faleminderit shumë Ermal. Ditë të mbarë. Faleminderit. Mirë, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë sërish të dy kolegët e mi.